rrugtimi historik i familjes Kermendit është një karman i gjatë i cili mbetet dhe do të jetë emblematik për historinë e Kosovës. Të nderuar të pranishëm, jeta dhe vepra e Bajram Kermendit është pamundur të përfshihet me një paraqitje fjalë më rasti. Bajram Kermendi, së bashku me shokët e tij, të asaj kohë, Fazli Bale, Aziz Reza, Mustafa Radonici, Adem Bajri, Arni Gjakova, Destan Rukici, Nekile Kermendi, Teki Bokshi, Ymerose, Mormon, Nik Lumezi, Bajram Mare, Liri Osmani. Më falni se karvani të i gjatë është i kynë avokatëve dhe me këta asë nuk mund t'i përmendë të të gjithë. Ushtuan detyrën e mbrojtjes në mënyrën profesionale më të mirë të mundshme që i mbrojtën këta djenë në përgurëzët e Jugoslavisë. Vrasja ti nuk është arsi. Ai qysh prej atëherë ishte i shenjestuar si kokë profesionale dhe intelektuale, nga shërbimet sekrete, ushtarake dhe civile, të cilin e vunë në përcjele kudo që ishte, duke ditë edhe i vetë, por i vendosur dhe i pa friksuar dhe i pa tërhequr. Dosja ti personale dhe familjes ti, qysh prej atëherë ka qenë e hapur, dhe në përcjele për punën dhe aktivitetet e ti, Bajram Kermendi, me qëndrimin e vetë, vendosmërinë e tij, pa nështueshmëri me një krenari fisnike dhe intelektuale kombëtare, atë bëri fuqinë e vete, me energji të fuqishme për t'i dalë zot vendit, i cili me qëndrimet e tija, ai veç u bë i pa luhatshëm për armiqet e kombit shqiptar, të cilët nuk gjetën mënyrë dhe mundësi tjetër për t'ia mbyllë rrojen mposhtur apo dhe nështuar përveç se për t'a eliminuar fizikisht. Bajrami ka qenë, është dhe do tjetë krenaria e Odës Avokatëve të Kosovës. Ekipi negociator i shtetit Kosovës duhet të avej në kushtzim, respektivisht detyrim sërbim, se pasilën para organeve të drejtësisë të urdhërdhënësve të vrasjes e Bajram Kermendit me dy bijtë e tij e për të cilët dihet se kush janë, nuk do të ketë finalizim të marrëveshjes pasore. E di se faktikisht ka qenë një avokat i shkëlqyeshëm, shumë i aftë, shumë i përgatitur. Ka qenë në esenc oratorial dhe aktorial, që nuk mund, nuk kam hasë akoma të tillë edhe pse në një landë ka pasë mbi 56 persona që kanë qenë si pas sa kuzëstime. Asë një herë nuk ka orë në shqytime i pa pregaditur. Asë një gjykim nuk e ka përfunduar pa i citue spoku dy rastet të praktikave gjysore të zgjedhura. Këta besimin punëtor i Odës Avokatëve të Kosovës, lutem, nëse do të vonon gjatë udhës, rezervoma një vend ka funi i Savës, apo edhe ndoshta, nëse më jepë të rada, mi full dy fjallë, e kom borsh për Bajram Kermendin, mi për ta shpër shof finalitet krej tjetër, po si do të shof edhe kjo është pjesë e jetës tonë, që është edhe i pasqyrë e realitet tonë në të sërinë qimë. Avokati Bajram Kermendin ishte njëri në avokatët më të dëlluar, më të guzimshëm, më të aftë që avokatia kosovare e kishte dhe du të ketë pa të shimë në njëherë. Pashtu ishte i paljotëshëm në punë dhe me kontributin ti për të arritur qëllimet dhe për të realizuar aspiratat gjithë kombëtare për liri dhe pavarësi. Me gjatë me avokati Bajram Kermendi dhe dy djemve të tij, Kushtrimi dhe Kastriotit, u lanë rrugët e Fushkësovës, ashtu si u lanë me gjatë, thuj se gjithë të sepë toke anën në banë Kosovës, ashtu si edhe me parë gjatë historisë, për çka të shmojnë se pakur edhe dhe dekadat e fundit të shekullit të kaluar, masakrat e regjimit të Miloševićit,